Më dëgjoni? Po, të dëgjojmë. Visi eja me mua të lutem në dhomën e rrëfimit. Jo. Jo më na e bëj halal se është ore vonë, ju ka marrë ria, helbete normalisht keni gjithë të drejtën tuaj. Kemi hongër 7:00 deri tash po. Po gjithsesi. Vis, si po gjendesh aty? Si je? Si po shkon eksperjenca jote në Big Brother? Shumë mirë jam këtu. Kënaqë që e kuptoj ç'a lojë është. Aha. Se unë di për ç'a kam marrë. Unë kam marrë me qenë visi, edhe publiku që i ka mungu me më pasi visi. Kësë është formati im, sensin që me ato talentet e mija, unë kam formate tjera, të më thënë, ku i dhe jam koshien për të lojgjoje. Dhe dikush këtu që është shumë më impenjumë se sa unë, që e ka dhe natyrore, naturale, të më thënë, të lojgjoje. Dhe mund pëlqen ato që ka një strategjit saktume, pavarësisë se që do një strategjia, dhe e sa i përgjigjen, dhe më thënë, regullave që ka si format. Më pëlqen shumë dhe ata që ka një strategjit vetën, që dunë me qenë vetja vetë, asë lujnë, asë bëjnë, dhe më thënë, janë kush janë. Ato që, preferenze ime, dhe më thënë, ato janë ato që i javë dunë me kopju strategjinë njënit, i javë strategjinë tjetërit, i javë tjetërit dhe bëjnë lëmëshë. Jo, shumë ko më parti e bërë pjesë shtëpis, ke bërë një udhtim të largët nga Australia, dhe sa ditë u bën? 9 ditë, 10 ditë. 9 ditë, 10 ditë, okej. Dhe në këto 10 ditë, natyrisht që publiku ditë pas dite ka pare dhe visin që nuk njihte, visin njëri përveç visit aktor, visin, vis pupën dhe jo personajët me cilët të ka njohur në platformat të ndryshme. Kjo ka qenë qëllimi që jam futë të brënda. Me gjitha të, ka ardhur dikush që ka diçka për të të thënë. Ka diçka për të thënë se të ka parë dhe le temi ka patur rezervat e veta për ty edhe po të pret në oborvis. Po. Ku jere në rrët? Ku që po t'i tëre? Ku t'i gjurë? Ku t'i shatire në rrët? A su se di që gjurë? A tire ku për muzikë? Qa për unë? Ke një majnë. Si t'ke? Amo, të ke vëmë? Qa po? Si ki gjenë? Kuma ke vragishtin? E? Pse ke vragishtin? Po i vesha gishtin kokës për ca gjona si më thanë, po i avuna shumë. Po pësjere me këte? Me këte t'kom thot qine? Si me mund qënë mesin dhe t'avuna Unë njërëve, se ti ke vra dhe gishti nere. Unë ashtë me unë si këtë që të mbo dhe hunën. Se nuk le t'avoni pa mira. Që është për zotin se të mbrisë për e të e këtë gjë? Për zotin i kanë dhonë gjithë nga i vegël, fasë për një ola, po visit ola. Visit nuk e latë vegëllën që aji e ka pjesë trupit këtë, nuk e shofë ndryshe visin pak të. Jej mëllë. Lali. Vini është, jo se është këtu të shi dhe erdi, po Vini është i vetë me aktor, që unë ishë është gjakë, kërishën të tironë, e shkrushin materialin për qef tonë, kur u pushim, ishte sikur kishim qenë bashk. Ajo dhe kimi e kemi pasë të gjonit të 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 Unë visin e du shumë dhe si aktor edhe si njeri, është djali jashtë zakonshëm. Këtu me thonë të drejten i mungon të kjo tarabuka, sepse visi është një djali cili është shumë i hapur, shumë i sinqert, me gjithka dhe kam parë, sinqeritetin e vetë tu nuk i kam parë as pak nga ato skemat cilat shumë banorë, do dhe ne kanë pjesë të tyre. U dhime lujt, u dhime lujt, u dhime lujt e këtere. U dhime lujt, shkupa, zi, ka zi, që edhe kajtë, do më dhënë është mund bëjt qevi që visi është pjesë e këti formatin, bëjt qevi, sepse këti formatin nevojit dhe njërës i puna e visit, absolutisht. Mund bëjt qevi që erë dhe ti, a të bësh pjesë e këti formatin, qapësha për zotin ajo. Jo, se tha, Arbana tha, ka një dy hyrje të reja. Mosik qapësha, mu dhe trejtoj mirë. Atë vi?
Kam frikë se tremen të tjerët. Se po bëm të dy pasaj. A disa njërës mirë ka këtu brena. U kom frikë për e ty në jashtë. Unë nga televizori shë. Masa ne nga ty javë, unë e lele. Po që ti pas ke vragishtin, ola? Pa e disha unë se më... Ne... Ne gjohë, nuk ta një vragishtin. E, po nuk e përdojnë do të farat... Më falë, si që me si... Tarabuk. Tarabuk. Piano, po... Gjohë, absolut. Provoj që po visa, po e pa mundur me gishtin. Po mënojnë, po të ma qepin prapë. Kom... Nuk do më ndilni me qikrik me pejtë. Vizi është mjeshtër i kësaj vegle, është i jashtë zakonqëm, do dhëmë. Bibi qik, ke bo një lek me vetë tjo, se i në gro farë, të s'kena zile. Allah, stava si, për zotin, qafsha për zotin, vetëm qecat e motorit. Kaq për momentin, bravo, Vizi, bravo! Do të mosh me vetë, delele. Jo, jo, se nuk e mund, s'di me jasaj. Unë bëjtë u shikë të vëpjak, i futë në qyri. Ajmë grëmëshën që botë të ta ujta. E, shumë falemderit, ishte super surprise. Pa, hajde ma, hajde. Falemderit juve dhe nga kamar malit ju shojmë bashkë quna. Tani që po ju shojmë Big Brother, e kuptojmë se që ta shuna keni munguar bashkë. Ne jetë është never say never. U bërë këj më abet të shqipë. Iko maroj. Iko. Ku jemi? Ku jemi më përse ti? Di kamerat ku jam. Ku qa di jonë më përse këtu? A jemi këtu? Po, jemi. Jemi këtu. Atere, unë kam plan shumë projekte, edhe absolutisht që vini do jetë pjesë atyre projekteve. Oke, me si po presim atëherë. Qa që temi më te për pra? Lali. Knaqju, Lali, knaqju, Lali. Falemderit që unë vinë bëllirë që ke qënë me nesonë. Falemderit, Arbana. Falemderit. Tu shiti getit ga ndu. Shumë falemderit. Nuk më dishim knaqë brënda me atë më abetet. Nuk më lënë. Tam të ishte konkurent. Po pra, të më nduam. Dishim të ishte konkurent.